kashën drejtën zënës të dashur. Nëse po takohemi në një sinë radhës. Sot në London, gju shqipe, do të mësojmë mësimin pse u vonua mami. Juve ju duhet libri gjuhës shqipe 4, faqe 129. Pra fëmi, mamaja juaj nuk është kthyer ende në shtëpi. Ajo nuk ka njoftuar që do të vonohet. Çfarë mendoni ju se mund t'i ketë ndodhur? Disa nga përgjigjet tuaja të mundshme në këtë situatë do të ishin si këto. Sepse mund t'i ketë dalë ndonjë punë e pa parashikuar. Mund të ketë pasur ndonjë shoqe të sëmurë. Mund të jetë kthyer edhe të ndonjë i afërm ose mike e saj për ndonjë problem që mund t'i ketë dalë. Mund të ketë shkuar në dyqan për të blerë diçka. Mund të ketë ndodhur edhe ndonjë aksident. Apo edhe mund të jetë vonuar se mund të jetë prishur makina dhe ka shkuar të ndreqë e tjera. Këto pra mund të jenë disa nga problemet të cilat mund të na ndodhin çdo ditë juve dhe prindrëve tuaj. Po, ju si do të vepronit në këto raste? Disa përgjigje të mundshme të nxënësve për këtë situatë do të ishin si këto. Do të telefonoja apo pyesja në qendrën e punës së saj. Ose do të prisja edhe pak dhe pastaj do të telefonoja dikë. Ose do të shkoja të pyesja shoqën e saj të punës e tjera. Ju këtu mund të vazhdoni me përgjigjet e juaja. E tani, rada juaj është që të shkruani cilat janë arsyet e vonesës së prindërve tuaj. Shkrimi tuaj mos harroni t'i veni një titull. Kjo ishte tëra për ju fëmijë të dashur. Miru pafshim në njësi të radhës.